nga faqja Albanian Americans, hetimi ndaj Belinda Ballukut është thelluar dhe SPAK tashmë ka njoftuar dhe 2 akuza shumë të rënda, korrupsion dhe pastrim parash. Nëse këto akuza provohen, flitet për rrezik dënimi deri në 15 vite burg. Sa serioze i konsideroni këto zhvillime dhe a mendoni se kemi hyrë në një fazë të re të hetimeve ndaj figurave të larta të qeverisë? Faleminderit shumë i dashur bashkëdhetar për pyetjen e drejtë. Në dosjen e parë, Lubi Balluku, sipas prokurorit, dënohet me 36 vjet burg. Po të shtojmë dhe këto 15 del me 60 vite burg. Por atë e ka bllokuar dhe e bllokon Edi Rama. Me të gjitha mënyrat, me të gjitha format e presionit. Ndaj dhe ju bëj thirrje sot, ju, bashkëdhetarëve tanë në New York dhe kudo që jeni, të ngrihi fuqishëm kundër kësaj diktature autoritare, plaçkitse, që bazohet në krimin, dhunën, vjedhjen drogën dhe vjedhjen e shqiptarëve. Është rruga e vetme për të hapur Shqipërisë rrugën e integrimit dhe rrugën e të ardhmes, largimi me urgjencë i Edi Ramës, i cili nuk ka asnjë legjitimitet. Nëse ju keni parasysh dokumentat ndërkombëtare, së pari, qeveria aktuale e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në meritën e saj më të madhe nuk i dërgoi telegram urimi sepse zëdhënësi i Departamentit Shtetit u shpreh se qeveria amerikane përgëzon vetëm ata që bëjnë zgjedhje të lira. Së dyti, zhvillime tjera madhore treguan se në Shqipëri zgjedhjet u zhvilluan në kushtet e partisë shtet. Jo më larg se 3 javë më parë, raporti Komisionit Jashtëm të Parlamentit Evropian shprehet se në zgjedhjet në Shqipëri fusha ishte pa barabartë sepse u fshi vija ndarse midis institucioneve shtetërore dhe strukturave partijake. Pra Edi Rama zhvilloi zgjedhje në kushtet partisë shtet. Të njëjtin rekomandim jep raporti i Këshillit të Evropës për zgjedhjet në Shqipëri, ku thot rekomandohet të ndahet partia nga shteti. Jemi në këto kushte, dashur bashkëdhetar. Zëri juaj kundër kësaj qeverie është më i çmuar se kurrë aty ku jeni. Faleminderit. Dritan Çausha i pyet: përse bëhen protagonistë në protestë sorosianët dhe neomarksistët e egër? Demokraci në vendin tonë e ka sulmuar pa pushim komunizmin. Format nga më të ndryshme deri në revolucionin komunist të 97-s. Këto 13 vite u instaluan organizata marksiste me financime nga Sorosi. Politika e Ramaduros ishte dhe është shkatëro votën e lirë, shkatëro institucionet demokratike dhe korrupsioni në majat e tij sa duhet një qeveri antikorrupsion, jo një ministri. Mënyra rezultative për të mbajtur ishte dhe është sulmo opozitën, kompromenton mediat, kompromenton ndërkombëtarët. Në këto protestë valviten simbolet komuniste, hidhen parulla kundër Partisë Demokratike. Kjo protestë duhet të ruhet nga këto fenomene, të mos përfundojë si një lëvizje çartiste. I dashur mik, shqetësimet që t'i ngren janë bazohen në shfaqje të kësaj protestes, por ajo çka unë do t'u këshilloja miqësisht, nuk duhet që gjethet të na pengojnë për të pa trungun. Trungu i kësaj proteste është një vërtet e madhe. Është një regjim i kalbur për të cilin qytetarët shqiptarë nuk ekzistojnë. I dashur mik, përftyroj veten për një moment
banor të Zërlecit. Erësh në darkë në shtëpinë tënde dhe zgjohesh në mëngjes dhe gjën gardhin me tela me gjëmba si në kampin më të egër të përqendrimit. A mund ta imagjin, a ka qëllim dhe ky burrec, që është burrec, i kanë dërguar, me njëherë i kanë dërguar gazetarët mesazh, i kanë thënë Zoti Rama, ç'bëhet kjo, si ka mundësi? S'ka kthy asnjë përgjigje që tani do të ndaj duart si Pilati, që unë ishtë çishta ajo, am tha apo jo.